Falem derit që më datë fjallën, jam të sot si përfajsus i Partisë Demokratike të Shqipëris, i deleguar e mandatuar nga kryetari saj, zoti Sali Berisha, për të përshëndetur dhe për të iruar suksese kongresit të partisë më të re në profilin politik i ka Shqipëria, partisë Mega. E gota e tjera nga Milisu Elenika, o mos e vidi dhe moro nga Milisu ka e tjera mandatuar, dhe një një kudhe në zero ka va në Milisë, omos e piditora një ligo politiki edo ka Milisë o Vanika. Të nderuar antar partis Mega, i nderuar kretari partis Zodi Kristaj Kicho, nderuar në prefekt, kam krasin e madhe që të përshëndes në emër Partisë Demokratike të Kongres, i cili shpresoj dhe uroj që tjetë një fillim i ri, një fillim të cilën e ka pritur minoriteti etnik grek, sepse vitet që lanë pas nuk kanë qënë ndoshta ato arritje dhe ato suksese dhe ato të drejta të cilat minoriteti do të do të t'i kishte, sepse dhe përfajsimi politik që ka qënë deri tani, me thëmë drejten kalon për të dëshiruar, si kundre përmëndër dhe paraforsit, ka patur probleme të cilat kam lënd për dëshiruar përse i përket funksionimit demokratik të organizatës Omonia dhe të partis Bashkim për Drejtat e Njeriut. Uroj që kjo parti të sjellë rreth vetes, të bashkoj zemrat dhe mendjet e minoritarëve për një të ardhmen për bashkët, si shqiptar, si minoritar, për të patur ato të drejta themelore të cilat sigurohen dhe garantohen nga gjitha konventat ndërkombëtare. Bravo. Unë mendoj se duke qenë se Partia Demokratike është parti e krijuar rratë parë, mi bazën e lirive drejta dhe njeriut, sepse është kryuar si partijet cila shemi diktaturën komuniste dhe u kryuar për të ndërtuar demokraci në Shqipëri, mendoj se ma afer jemi bashkë, jo për të kryuar koalicione politike për të bërë dhe fituar një parëzgjedhje vendore apo parlamentare, por se programet tona, ambicjet tona, janë të tila që ne kërkojmë gjithmonë të përsosim demokracinë, të rritim standartet e të drejtave të njeriut në Shqipëri. Unë juroj shumë sukses e kësaj partije, do të keni dorën e ngrohtë Partisë Demokratike dhe këtë ma ka thënë kryetari zoti Berisha për ta përcjellur në kongres, sa herë që ju do të kërkoni ndihmën dhe përkrahjen tonë, do ta keni me qëllim që të kemi sukseset përbashkëta dhe të ardhshme. Unë juroj shumë suksese.